Personazhi i dytë që vjen sonte është një piktor mjaft i nderuar në qytetin e Shkodrës, hyn tek ato talente që punojnë në mënyrë të heshtur, edhe pse mjaft media kombëtare e kanë kthyer në personazhin kryesor të reportazheve të tyre. Ndërsa në Shkodrë ai nuk është edhe aq i evidentuar mediatikisht, ndërkohë që punët e tij i gjen në mjaft vende të dukshme të qytetit. Bëj fjalë për piktorin Gjelosh Mitaj. Nëse do të përmendim një punim të tij që ka tërhequr më një herë vëmendjen edhe ca atyre udhtarëve që kanë qenë në zonën e Kastratit, konkretisht në bajz në restoran Dakaj, kanë parë një pikturë gjigande për masa 2 metra, është dasma malësore e realizuar mjaft bukurash mjeshtërisht me detaje pafund që të mban të mbërthyer për orë të tëra. Ndërkohë që ne sot do të tregojmë punimet e tjera të tij ku tipizohet profili i tij, stili i tij, dëshirat e tij, çfarë ka ndodhur edhe me jetën e një artisti e cila shkon në sinkron edhe me frymëzimin dhe me krijimtarinë. Do ta sillim bukur përmes një reportazhi dhe një interviste të sapo realizuar piktorin Gjelosh Mitaj. E ndjekim. Vizitat në studio të piktorëve shoqërohen me një magji të veçantë. Rrethohesh nga imazhe pafund, përjetime të kthyera në peizazhe, ngjyra, detaje. Ngado që hell syt, të ngacmohet imagjinata, u thon në vise të largta dhe përjeton çdo stin të vitit. E këtë ndjesie marrim edhe në shtëpinë e piktorit të mirnjohur Kelmendas, por me banim në Shkodër, Gjelosh Mitaj. Duke sikur këto 10 vitet e fundit ka qenë disi larg vëmendjes së mediave, ndoshta kjo diktuar edhe nga rrethanat e jetës, të cilat do t'i zbulojmë pas pak. Por fillimisht le të marrim kënaqësinë e vizitës së parë në studion e tij. Arti flet vetë, si është vetjakër e cilësisë bën punën e vet. Ka nga ata mi që kur vin këtu befason ja si puna ime. Gjëja e parë që erdha këtu, më një herë sytë e pikturat. Ka nga ata që sa hyn, dalin te çdo pikturë, duan të pyesin më shumë se. Ka shumë, vë bilem hot ku je. Pse s'hap ekspozita, pse se ekspozon më shumë vetin. Fakt ka 10 vjet si pa hosh kam met pak më me mua, si para 10 vjeç ne para 10 vjet rresht Tirana ka qen 3-4 herë në muaj emision për pikturat e mia. Emision veçantë, dhe më ke vetëm 10 vite që sikur ke rënë pak më heshtje, ëh? Po, po, po. Pse? Nuk të i thjerë stresi. Rrethanat e jetës për të cilën do flasim. Shpesh Gjeloshi ka qenë personazh i mjaft mediave kombëtare, televizive dhe radiove, po ashtu edhe në ato lokale si në Tiranë, Korçë e të tjerë, kanë përsjellur krijimtarinë e tij. Ka përshtypjen se origjina jote duket këtu dhe nga mbiemri Mitaj do flasim edhe për origjinën nga je që do të thënë. Jam i Kelmendas, Kelmendas. Kështu që Kelmendi këtu sa përqind je zë? Zakonisht këtu 50% më zënë, si pjesë tjetër se kam këto, se kam që për Gjermani si do të hapi një ekspozit atje. Pra këtu ne kemi vetëm një përqindje shumë të vogël të punëve tua. Ambientet këtu janë të kufizuara dhe mjaft punime strehojnë qosheve të banesës, me shpresën për të renditur njëra pas tjetërës në ndonjë ekspozit. Këtu është një vare, se ka tradit mëlsia mare, Shkodra, Duga Gjini, tona përkështë veri është vare, si është shumë i kërkuar si vare. Po, më pëlqen pozicioni duarve që i kanë vendosur në brez të njëri tjetrit. Po, në fakt njëri çdo piktor do të më nxjerrë gjë të bukur, i gjat nga mënyrë e veçantë. Në veçantë. Lepusha është e pranishme në shumë krijime të tij, jo vetëm këtu, por edhe në mjaft punime të tjera. Figura e kalit është e pranishme. Nduket se kalja i thia kanar. Ka atë boronin. Edhe malësori gjithmon ka hip në shpinë kalit, në kalë shalës edhe ka dalë ka si në dazëm, si me të shkua punë private, ose me dalë një fshat, dhe dhe më kolja kënë si makinës, ose i përdori makinës, ose kënë kënë këtë. Fëmirje jo të lidhet me kalin, ose rinje, po, jenë nga ata po, që... Ose këna pas, kalë, babi në ka pas, po, bile, kida baba i një kalë barë, me shalë, dhe sa he i fshat e herë, sa herë zosha. Që pas, kam betur në mundin të ndaj kalë i barë, dhe? Kalë i barë. Dominon kalë i barë, i cili ka raste që paraqitet edhe në çifts. Kuptojmë se ai i do shumë kafshët dhe i vendosi detaje, aty ku është e pranueshme imazhi i tyre. Si piktura, pa jetë njerëzore më dukta është e vdekur. E kam pistemin. Janë shumë pak
piktura si nuk e shosnej me figura. Nga, ose nga kafsht, ose nga borat, ose nga fena, di që mi oni fje jetit. Si. Lehtësish kupton se piktura e Gjelosh Mitaj ka një gërshetim perfekt mes realizmit dhe mitikes. Piktura ka një gërshetim të mirë midis realizmit dhe simbolikës. Po shoh shumë piktura ku pema në disa raste paraqitet në fizionomin e një njeriu. Pa sakt. Qëra për shumë, këtu shfaqet njëri, të dy këto. Kërse kja, aull aty dhe hëjësht që ndorën, hëtë, au, që kuj gjekon, hëtë, që u shpesh kja këto. Habitet edhe ndorën këto, hëtë. Po. Edhe si janë si në përshafim, do me thëmë. Sakt. Ta dy janë përshafim, qëra, hëgurit, si janë vetë figura. Këtu kemi figurë dhelprës, nuk kemi dashuri, po kemi dinakëri kësaj radhe. Nuk ka dinakëri, si dhelpë në shfaqet e janë shumë dinakë. Unë të shfaqet e ato këta pyje janë të gjithë shfaqen në trupin e njëri uptë. Dhelpë në tjetër janë shtu, për shumë ashtë, kanë këtu si për të kjo figura, ka zbrit poshtë, të është dhelpë në tjetër shikon këtë vjetë pa këtu. Dhe si komunikim bashkë, diqa, si shtosa. Po që ne sa do jetën të lidhur ta kemi, dinakëria na vërtitet. Ha, po sa? Nuk e shpëtojmë dot. Ja, ja. Kudo në përkënd, do të thotë diçka në vesh, do në ndryshoj dhe mëndje. Shpesh me spunimeve të ti, gjejmë edhe kompozimet të ndryshme, ku luhet bukur me simbolikën. Në kratë djatë kam bërë Evropën, se a pjesë e jonë. Në kratë muajtë kam bërë Amerikën, se Amerika gjithon në gjinë në kohët e shtira dhe sëtë. Pa hosh panime në Amerikës, sot si te kënë në është asë komi shqiptarë, ishte do prapë, co bashkë. Ja një motiv ku lehtësisht edhe teleshikuesit thjesht nga ngjyra, pavarësisht se nuk është një pikturë që e lexon me të parën, kemi të bëjmë abstraksionin, po ngjyrat tregojnë në ngjyrat partiake. Po, këtu janë dy rrymat politike, e majtë edhe djatë. Këta rrume politike gjithë mbojnë në kanë mojnë me të fjallë, boshe, të në rrëndë, gjithë mbojnë në kanë mojnë gizin e mesin, në kanë mojnë me gishtit. Edhe qërët ashtë, këta partë jitë janë gjitha, janë cilpera, peni përshkon në vrima dhe ashtë gjitha, janë nja. Ta e kalujnë për bashkët. Herë njëra, herë tjetëra, edhe punëve të kanë të rëzi, vëhpovi ko përshkënë. Portretet ekspresive të befasojnë me mënyrën e vështrimit të tyre, ashtu si që shohim edhe në sytë e kësaj lokeje. Ka pasur të rolin lokeja filmin me të shmakon, edhe më ka frëmzua portretit saj një figur gjigante, një bornesh të mën, si ka pas dikur hije një malësorës, e që jeshë vigante. Po dhe shikimi, hije shikimi, shumë typike zonë. Shumë. Se ma si s'ma dhe. Me jeshile një pas ke punët më mirë nga të gjitha. Po, kam jeshile këtu. E do jeshile, në shëngjyra jo të preferuar. E do, o dhe verën, për s'kam pjestu, o dhe verën. E bile gjithë po, kur punuasha me agim kodiharin e më zhenetin. Po, së dhe... Morë gjitha shumë hote ti e kënë gjithë po në gjyru në artë. Gjelosh Mitaj ka eksperimentuar me sukses në lëvrimin e disa stileve në piktur, i vetëm thjesht për të sjellë realizmin, por në forma se si arrin këtë gjë. Pikturat kanë ndonjë ngjarje apo vetëm thjesht frymëzime që ti ke shkuar pikërisht aty dhe i ke bërë? Unë zakonisht ja, to kam për vetëm disa krymtari se ta shpejt diskutojmë, pa kush janë originale, janë originale për të gjitha, për vetëm për shumë kam atë dazë me mëllësore, këtë më shpinë si në kërim të ari, është e daza mëllësore si janë shqitin në bajzë. Êshtë në bajzë. Në përmasa, gjdo ku që ka shkuar në bajzë, pa tjetër që ka bërë një dalesë aty. Sakt. Aja është 2 metra e gjysë me një gjysë. Ja si arëm të gjitha tyri që në më falë që të ndëpresë që nuk e dinë, bëjë fjanë për restorant të Dakaj, është mu në qëndër, në bajzë, nëse dëshironi të shikoni një piktur me të vërtet në përmasa gjigande, shumë bukur të realizuar, që jep një jeshit pa parati lokali, është pikërisht dasma bajziane. Mille, o kërkoja piktur më shqit, një shifër si, jashtë atë zakonqëm, një Amerikan,
edhe nuk e ka prenuar shifrën spekham si sa nevojshme, po. E ja, më kohon mirë, mos e zëmë shit, difta Piktorin, kohon ja, nuk ta bën Piktori ti. Unë e kam bën për veten. Edhe përfundimisht si fotosnona vite shpesh aty. Para se mi arre burri për rreston, i kam fatos nona, rrisë shit si janë miq shto bokët, shuaj në vinë qysh me para në punë janë oficerat e sugrimit tan kanë ata vavi ti. Kan kohon mos e shit kët Piktor. Ja. Kur i ka arre kohon kanë dashme më ambe ka. Mos ke flutur jo. Më do 100 milion lek rrisë i hek. I ka thonë, mori ka thonë zbat fjalë. Si ka thonë Gjelosh, i ka bon si ashtë malësor, e një gjobletë, një në kalin, një natyrë, në ka bon. Si kur dhe Gjelosh, i sta ban kështë kete mo. Êshtë momenti për të njohur jetën e këti Piktori, i cili kohët e fundit, ka qëndruar disi të rhequr nga aktivitetet e ndryshme në fushën e pikturës, por edhe në media. Gjelosh ka lindur në vitin 1957 në Sels të Kelmendit. U rrit në një familje me 5 fëmijë, atje mes bjeshkëve të bukura. Babën e kam pas dikur si punë përgjithësi mirëmbajtje për zonën atje. Edhe nana ime dhe von ka shërbyve në blektari mielse. Atëherë usmo kaloj da probleme e morë vetin. Kurse babi jem tash janë 73 vjeç, pa hosh. Ashtë kënë si ajë, kënë si Gjek Martini, kënë, se me kënë ato trupë dhe hobë budit. Si ka pasemë? Gjek Mitaj, Gjek Martini. Gjek Mitaj. Nuk kanë kohet as pak për jetën e Sels dhe e konsideron fëmirin e ti mjaftë mirë. Unë mund të jam kënë 10 vjeç kur bite borë, mas 10 vjeç më i menë, bile e kujtej shumë e kosha. A do dole herë vera, mos i të borë, bide borë, shumë, a do dole vera, ja. Po, e ba. E dhe tërë, 10 vjetë e teja, nuk ka. Kara i borë, kalimtare, si bitë në Shkodër. Kreu arsimin e mesëm artistik në shkollën Prenk Jakova në Shkodër dhe më pas edhe 3 vite shërbim ushtarak në Tiran, nga i ciliu u lirua më 4 janar të vitit 1980. Më pas punoj si piktor dhe dizenjator në Kelment. Ka pas selsa shpitë shumë madhe të kulturës, shumë e madhe. Ka pas selsa shpitë kulturës dhe ti angazhoshe? Isha, ishte kisha, a kanë ndërë vatat shpia kulturës më madhe pa hushtë në me përshinjë edhe të bajzën e qajnë malësit madhe, a kanë shumë e madhe. Dhe kisha e selsa? E selsa, a kanë, aja kanë bon shpia, po, a kanë bon me deri. Gotina dhe ajo ka qënë në kësurë në disensjon për vatër kulturët. Vatër kulturët. Po, ka pas a vermoshe prapë një vatër të shumë madhe, pra vukli ka pas, pra broja ka pas. Pra flasim për... Ka pas që në të vatërve të kulturës. Në monizëm, po, për gjithë. Kërse në ta marë, kënë kërësoria, si aty kam punua në piktor dizijator, edhe aty kam punua me Salimanin, me Rfik Manushin, me Oloko Gjerken, me Rok Gjelen. Me zviteve 1980-90 punoj edhe si përgjegjës kulture në ta marë, kurse pas viteve 90, me shkatrimin e qendrave kulturore, erdhi në Shkodër, ku dhe hapi studion e ti, si dhe krijoi një grup me nxënës, të cilve ju jep të mësime në pikturë. Deri para 7 viteve punoi si dizenjator në fabrikën e mobiljeve Dafinor në zonën e fermentimit në Shkodër. Aty kam punuar pakush 20 e sa vjet kam qenë si nërmore, punosha skulptura, gllendje, çka kite nevojë. Pasionit i për pikturën nisi që në moshën 5 vjeçare, atëherë kur dhe filloj vizatimit e para. Qysh 5 vjeç. Mile, unë jam kanë kërët i vogël, kur shpia kulturës, këtë e garnizu me hap në një ekspozit më punim me në mija, kofitari. Titull i ekspozitës kofitari. Kofitari. Koniko, një 5 vjeçar që më për këtë temë. Ko një ko, unë nuk e disha qa ekspozita, punosha pa e po. Edhe... E organizojnë në ata, isha krejti vogën, e marrën e hapet ekspozita në Tamare. Edhe anë marrë rëzdi gjo ka kanë shko punimet ma. Po ti ishe 5 vjeç, apo flasë për një moshë më të madhe? Ja, ma marrë, po që ishe 5 vjeç. Mund jem kanë 2-3 vjeç. Kur u hapë kjo ekspozit? Kjo ekspozit. E nisi me lapsa për të vazhduar mëtej me bojra vaj, por mjetet e nevojshme për piktur, kishte vështirësi për t'i siguruar. Po, panelat janë kanë shumë problem. Bërë ndo një shpikje për të kryuar ndo i penel, se thuj me bisht kali. Me bisht kalit e me furqa në lyre. Në trego, si e bërë. Me shafurqen e si lyre që shën shpia, si këmija qa, e shkurtosha, vishna dhe e liosha me pen.
da ithije, ka ithije, po është ajo fërmusha atë si penel. Se dhe e vojnë këto... Ka gjithë shumë problem për mjetet. Ka shumë problem. Edhe për bojna, këna vojtë. Edhe për bojna. Gjelosh e tregohet i sinqert e kësa e pranon, që në portretet e shumëta, që ka bërë, dy prej tyre i takonin udhëheqësit ati sistemi Enver Hoxhës. Unë e di si... I kam bojnë dy oj portrete Gjorgjit Enver atërë. Se i të gogja për probleme e realizusha 100%. Po ku e peti ato që ti bëje portrete? Merë shatë fotografit, fotografi, për pas fotografit i realizuva, am kënë në ekspozit. Në fakt, në portrete jam kënë shumë preciso, jam kënë shumë. Jo, duke shatë e tani. Edhe, pas nërpëmete Smaljani, më kritikote. Gjelosh, hiku portretit, nuk tje portretit. Ke natyrën këtu si ke ku me marrë me pas në afrë si keti. Pse ta thosh këtë? Apo nga që ai mrekullohet nga natyra? Ka natyra, thotë po tretë stjep. Ndërkohë që natyra për të ishte e përditshme, e përditshme. Po, unë më duktë gjë më thjesht, pesash, gjë më thjesht më duktë mua. Unë më duktë gjë më kryesore. Edhe unë atë përshtyti kam që portreti është shumë i vështirë për të realizuar. Shumë i vështirë. Por edhe pse jetonte në vendin ku natyra shënonte kulmin e bukurisë së saj, Gjeloshi u apasionua jashtëzakonisht pas portreteve. Ka na pasë figura të manë se kanë pazrit në nua drago, baba e pjeta drago. Duhet dragun ke rasis në i herë që të pasë? Pasë e figurë gjëgante për një portretë. Ashtë kanë figurë mëllë për portret. Sot ajo pikturi, cila u bë gjatë pushimeve të xhirimit të një filmi, nuk është më kohrat e dëmtuan. Ai përpiqet gjithmonë që në fytyrat e njerëzve të shquaj veçantit. Njërë duhet me pas rrugë, me pas më të diqa veçantë, si del e ashpër, e ftyrë, e komplet gjigante. Kusë të njërës nuk dalit? Si ato mëllë, si anton am një ojtë? Si anton përra për para? Ka njërës që për shumë dhe nuk i kam t'i parë dhe për stansu e për piktur. Êshtë më mirë të që t'bëj një foto, se sa t'lodhin piktorin. Ka shumë, ka narë shumë, i kam këmë rapshtë. Vetëm thjesë i ke parë nga fizionomia. Që të realizot një portret i bukur artistikisht, modelit duhet të ketë një fytyrë disi të shumtuar, thot Gjeloshi. Duhet të ketë mosh dhe rudha. Kujna, o, shfar plako, ka ka me të rrua. Në knasim, hama, ku ku me ka një tashmi i bon. Pa, është rrua të plakot, ose plaks. Ose i vështrimi e saj logës, atyre, shikoj ato rruga, të faqit e saj. E, ban me punu, e dënë zënë, ban me punu, si ka linjet e penelit. Portretin Salimanit e kam ba me dishirë të jashtë zakonshëm. Se kur ishim koleg punët, gjithmonë më hëtë e gjithash, ma ban një portret, ma ban një portret. Sal të pe bajnë, të pa bajnë, hajta, ikë të ban nga, ikë në mëri, ikë në këte, fatkesit të në robijet, mëse e kisha përmëtu, do të bajnë, do të bajnë, edhe e bana. Masë se premtimi e premtim. Fakti që a jetoj dhe punoj në dy sisteme, shpeshe bënd të vendos në balans të kaluarën me të sotmen. Dikur të gjitha punime që shkonin në një ekspozit, ishin të destinuar atë shideshin, gjë që nuk ndodhë sot shprehet a i. Po të ka gjalozi jashtë zakonqëm. Nuk jepet kur. Kanika. Nuk jepet shmimi vepre si të konë. Kja me keqja. Nësë atër ka pas një komision vlerësues për gjërat njërëzit e dini se cila është të vlerë? Ka pas, atër ka pas vlerë. Nësë kënisht, atër ka pas pa jo bërë përbavë. Është në natyrën e ti të udhëhiqet në vendosjen e drejtësis, e kjo ka spikatur të ka i edhe kur ka qënë në jurin e vlerësimeve të një konkursi. Vete ke zbatuar drejtësim, po ndaj te e ka pasu drejtësi? Ja. Kur të është bërë pa drejtësia me madhe? Mune të dëtjetën, u hapë ekspozita, si u hapë të ekspozita të vjetore në tanë rrëhet. Nga ekspozit, vite komisioni për Tiranet, i kulturës, edhe zidhët e punimet 2-3. Edhe, vjetë në komisioni, edhe të konë hinë në ekspozit, të konë, edhe të konë valdete kërë, si të shefe kulturës e rrëhet. A u hëtë, valdete hëtë, ku e në këtë piktor? Këtë në është të, dizinë dhe piktor, në këllë menë, për gjithë sotuarët për gjithë në.
si bot, me na, du të me taku pa tjetër. Po fëndisht e mërë mua valet e kraja ullëm, takoj këta. Shketo valdetit në komitet zëgëtiv, hëtë kanë shkua të shkua me jesme, shkua me atje të me taku, a ishin një katër antarë grupe, të më pojtë mua. A u hëtë, kjo e Piktorin po? Ma e nërë hëtë. A di ha qa ke pa nga e Piktorin? O, drilla po më menë, qa kam bojnë atë Piktorin? A shme vetën prapë, hëtë, 50 gjithë të skita e gjama politike. Hot ti ke bërë me atë piktur, hot atë më në kërë ka të pashkoj gazeta, si ko ka fut kryet pavarësia, sfia baris, së futet, hot njështë të ke bërë. Për fondim, shkot, milan fjallë, e më së gjasëm, hot më shumë. E mërë presipër, hot a o 2 o 3, po. Dhe këtu, hot, në valet, do të kryim, hot, zgjidhët e punimet, hot. Me morë 3 o 4 pikturë gjelëshë, do të kryim, shkoda. Për 24 orë, në mërën, në galerit artë e shkodës, ashtë dukë punimim. Për më shduk punim mërën, mëroje, me përgjës garis, është i gjavë së bëhullet. Qa viti ka ndonë kjo? Në të dhe tjetin. Piktura u shduk për vide me radhë, deri sa doli në dritë në rrethana krejtësisht e rastësore. Më hëtë zekë popi, dhe të në i shkos mes me Tamara. Hëtë zhjitha shëtë, a po më shqetë atë pikturën, hëtë për shkot mes me Tamara. E hëtë që atë davash me mojnë, aja shduk. A do më mëshitë, këtë, si, sëtë jam kënë, këtë e ke në studje të filanit. Ska mundësi, këtë, vetë, po. Profënimisht, për aty vetë, në ma kinë u në shkodër. Profënimisht, e ta kova ta, ma pëshej. Do shëmë shkodë në studje ti, ma pëshej. A me, vjenë ma kësë, më shdukt. Dhe sot e kësa ditë ti nuk ke mundur të amarësh punë të ndërë? Absolutisht, absolutisht. Gjelosh Mitaj ka provuar shijen e hidhur të manipulimeve me çmimet në konkurset e pikturës. I ka lënë një shije të hidhur, një histori ndodhur 17 vite më parë, kur ai një herësh me pjesëmarrje në një ekspozitë kandidonte edhe për kryetar i komunës së Rrethina. Deri sekondat e fundit para se më hap ekspozita, a kanë plan parë, plani jot me më çmimin e parë. Aty ha kanë shuloja. Në vitin 2000 i hapi një ekspozit pikture në salën Ilirikum në Pjazë, atëherë numri i madhe vizitorve nuk ndalej. Piktori madhi Ismail Lulani e përgëzonte vazhdimisht për punën e tij, por 10 vite më pas, aktiviteti Gjelosh Mitaj do të shënonte një stepje, një heshtje dhe një shkëputje drastike nga jeta artistike e qytetit. Rëdhë vjetë, tash të vite funet kam heshtë, asë shumë nuk kam ekspozu, jo pëse s'kam punime, kam punime bagi shumë kam. Po si kur oja fatkesia më nëj, dhe më kënë huma shpresa, huma gjithës, i herë për i herë, dosha me, mas me marë ma. Të li shiku se duan të din, për qëfar fatkesi bëjt fjallë? Po, isha i djali i vajzë, djali më bani aksident, më është 22 vjeqë, se në papë me tri fatkesi mërë nga 5 ditë. Ishte, kite vdek djali i dajzë vetë në Itali, pa shkoshë në vishëm se i ka në masë pulleriet, e në të marë në shpi, bashkë me dajtë vetë, e me vajzë dajzë, me dajtë tezës, ato këllonë të vëmë. Djali i dajzë, me vajzën dajzë për para, këj me dajtë tezës, aty, kur ka artë e rruga, të ngallëm i aty, është një supermarket, imam. Aty nuk shiet, pa dalë në rrugë, nuk shiet, aja si hetë për poshtë. Edhe një shefer me bashkë shorten vet, i kiti ajo konata për dasme dhe ishi më mrapa. Kur vjen në katër rrugës, jam katër rrugës, aja të tutë me pa, a kale e mas kale, e s'ka pa, e ko dalë këmive për para. Edhe ne ja 2-3 ditë gjene kome dhe në rojit. Edhe që isha atër, pa kush, i pash, dosha mas me kap ma penel, pa riheva prapë. Sot Gjelosh Mitaj bën një jetë ndarë mes Gjermanis, ku dhe ka vajzën e ti me familje dhe Shqipëris. Plani e më është me të armen do të do ikë në Gjermani. Kam qua, po në sa hedhën vjen rrano me vajzë në makinë, se kanë makinë, që, ka 7-8, 5-6, të që, e kam dërmen më hapë një ekspozita je. Me sa duket realiteti në vendin e tje, ka shgënyër së te përmi. Jam i zhgënym pak nga arti si karë. Shumë më shere nuk është të bë realizm. Pas ke realizm,
pas punon realizëm moderni nuk din ka bën kashkia. Do të më kenë e firmuam në realizëm, si realizëm do të më ishë original. Po s'ke original si del moderne, si shvërkën. A i e shikon me shqetësim mënyrën se si po mësohen të rinjtë të sot në pikturë, vëre se ata pak meren me portretin. U befasua në një ekspozit në Tiranë, ku vuri re punimet e vetë profesorve. Kur profesorin bënd 2-3 vinza, qanda 2 vinza, sot 2-3 vinza e bënd edhe qori. Gjëkosh qanësh njërë si kap, ka durët i bënd atë punë. Në kena ha me ecë, nartë, me shpikë, krimtari, krimërisi, krimëria, karakë për tokë, nuk krejnë kërkosh. Ta në turë në Facebook me vjellë, me ka punë të njëri tjetërit, edhe me shqitë, jo më rëzëma. Unë jam, po kush janë punë të mi, janë të gjitha dureme, gjithë që jam unë këtu të piktura, piktura është e me. Asë njësë më në kënë si këtë piktura ke vjellë ose ke vjellë, ndu me kanë të vetëja. Edhe pa kohë dhe Gjelosh Mitaj do të uthoj sërish drejt Gjermanis, ku e prej familje vajzës e ti dhe bashortja Mira. Kjo e fundit është edhe kritike e ti e parë në shdo vepër arti që realizon. E një shumë pikturën, edhe provikoj shumë. E kry pikturën e në lënë, dikën pak zion, pak më s'me njoft. E kam vetë, grua e kam profunua, e a ka të rejto. E shumë, e gjë e filë, e gjë, se gjë e modën, duke qëndruar pa bojmë 40 gati 40 që i diskutoni pikturat bashkë 38 vjetë në bashkë. Me shaka e pyesim Gjeloshin se me njohje dhe vlerësime që i ka, cili është piktori më i mirë në Shkodër, a i përgjigjet. Zokonisht piktor ka, se me hënë emna në këtë Gjeloshti bëllë mirë kësë hënë ditë, pa përse se më ke përmen mu. A, po, që të këtë të mbetje. Ju jeni të kemrat e fillimit lisës? Po. Më pëlqente, se duhet t'i dim vlerat e vetes. Me sa duket ai ka vendosur që largimi nga Shqipëria të mos e bëj përfundimtare. Planifikon të bëj portretet e të gjithë artistëve më të njohur shqiptar. Pa një portret ke bërë ndonjëherë vetën? Vetes se ke bërë ato portret? Kam bërë ka kohë se s'kam bërë. Ka ardhur fati bësh vetes një? Po, ka ardhur koha, ka ardhur koha. Edhe i thje, edhe pak si bombi tak prap më i çuditshëm. Po jo që të punoj dora mirë. Pra, si me rrugë, me rrugë të ndoli një. Që tjetë ekspresiv. Dhe piksynimi i ti më i madh është hapja një ekspozite lëvisse me punët e ti në disa qytetet të Shqipërisë, Tiranë, Durrës, Vlorë e të tjerë. Me sa duket, a i ndë beson të kënergjit e ti dhe frymëzimi që nuk do të shterë kur, pavarësisht realitetit. E do pikturën dhe gjithmonë motive do t'jenë për herë nga smueset e gjalla që do t'aktivizojnë në gjithë dhuntit e ti për të dhënë vepra te e të bukra, të cila do të mbeten gjatë në vëmendjen e ardarsve të shumët. Këto pra ishin materialet që ne kishim përgatitur për sonte. Fillimisht e kemi nisur me historinë e një filatelisti, siç ishte zoti Lorenz Kaçulini, ku përmes intervistës kuptuam pasionin e tij që arrin deri në 40 vite dhe që do të vazhdojë ende pasi vazhdon në koleksionimin e pullave, të cilat duket sikur i ka siguruar gjithë apo janë me syre dhe mund të mungojë ndonjë, dhe këtë e dinë vetëm filatelistët e cila mungon. Për të vijuar më pas me një reportazh me një piktor mjaft të nderuar dhe talentuar në qytetin e Shkodrës, zotin Gjelosh Mitaj. E kështu kemi mbritur në fund të emisionit të Arom Shkodrë. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit për bashkëpunimin dhe ju rikujtoj që vazhdojmë të jemi në dispozicionin tuar për personazhe të rinj që ja vlen të sillen në emisionin e Arom Shkodrë. Ritransmetimin e emisionit do të keni mundësi ta ndiqni ditën e njëjtë në orën 15:30. Ndërkohë ju lënë në shoqërinë e programeve të TV1 Channel. Bashkë natën e mirë.